Akase krejte suksesi, cila është rruga drejti. A mjafton vetëm ta ndërrojmë suksesin? Sociologjia e suksesit. Suksesi është një udhëtim, jo një destinacion. I suksesshëm nuk do të thotë të jesh gjeni apo vizionar. Mjafton vetëm një sistem orientimi dhe një ëndër. Rruga drejt suksesit kalon përmes dështimeve. Sociologjia e suksesit nga Kozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli në Radio Tirana 1. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Sociologjia e suksesit. Për emisionet e fundit shërbeu si shtys situata e fundit e gjuhës shqipe, deklarimet në shtyp për lashtësinë e saj dhe sidomos për pjekjet e shtuara etimologjike rreth gjuhës shqipe. Çfarë ka ndodhur në fakt me gjuhën shqipe? Asgjë, thot profesor Emil Lafe. Me gjuhën shqipe nuk ka ndodhur asgjë. Nuk rrezikohet gjuha, thot profesoreshte Uta Toska, por rrezikohet dia. E vërteta është se akademikët, gjuhëtarët, por dhe të tjerë intelektual, janë vënë në lëvizje kundrejt disa të quajturve turbo-albanolog, të cilët bëjnë etimologji të gjuhës jo në mënyrë shkencore e tjerë e tjerë. Sot do të shohim gjuhën shqipe nga një tjetër këndvështrim, nga raporti i saj me shoqërinë e sotme shqiptare. A mund të themi se gjuha shqipe është në situatën e saj më të mirë? Si paraqitet vetdia gjuhësore sot? A është koha për miratime ligjore sa i përket mbrojtjes së gjuhës shqipe? Këto janë disa nga çështjet që do të bisedojmë sot me shefen e Departamentit të Gjuhës Shqipe në Fakultetin e Edukimit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, profesoren e asociuar Edlira Troplini. Qëndroni me ne. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Jemi në Sociologjia e suksesit të dashur miq dhe sonte do të fokusohemi tek çështjet e gjuhës shqipe duke e parë në lidhjen e ngushtë të saj me shoqërinë. Dhe do të na vinë në ndihmë për këtë një pedagoge dhe studiuese e gjuhës shqipe me fokus në sociolinguistik, në histori të gjuhës shqipe, shkrim akademik e tjerë. Ajo është antare Komisionit Përhershëm të Standardeve Akademike dhe Cilësisë, autore tekstit Mosimor Thelbi i sociolinguistikës dhe të tjerave botimeve të rëndësishme akademike. Pra kam kënaqësinë të kem sot në Sociologjia e suksesit lektoren dhe një herazi përgjegjëse të Departamentit të Gjuhës Shqipe në Fakultetin e Edukimit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, profesore asociuar Edlira Troplini. Profesoresh, mirëserdhët. Mirëseu gjeta. Kemi disa javë që bisedojmë rreth gjuhës shqipe, duket sikur kemi të bëjmë me një situatë të nxehtë. Në fakt, çfarë mund të themi për gjendjen e gjuhës shqipe sot, duke e parë krahasuar me gjendjen e shoqërisë shqiptare? Po, kjo është një pyetje me vend, por dhe e thellë, është pyetje shumë e bukur në këndvështrimin tim si sociolinguiste, por duhet parë paksa më në thellësi. Fillimisht do doja të shqyrtonim pak raportin gjuhë-shoqëri në një këndvështrim më të përgjithshëm. Ne të gjithë e dim që gjuha është dukuri shoqërore. Ajo është mjet mjaft i rëndësishëm i komunikimit midis njerëzve. Kjo do të thotë që gjuha është bashkëveprim shoqëror, është veprimtari shoqërore, gjuha është parametër vlerësimi, është mjet integrues në shoqëri dhe kanë parasysh këtu emigrantët tanë, të cilët e përdorin gjuhën kur duan të integrohen në bashkësitë e tjera shoqërore ku ato shkojnë në bashkësitë pritëse. Gjuha është identitet, por gjuha është dhe sukses. Gjuha është dhe mjet nxitës. Gjuha është fuqi. Të gjitha këto e bëjnë gjuhën një dukuri shoqërore mjaft e rëndësishme dhe një mjet komunikimi me shumë vlerë. Sjellja jonë gjuhësore është pjesë mjaft e rëndësishme e sjelljes tonë të përditshme njerëzore. Por një gjuhë shkon dhe më tej se sa kaq, sepse me anë të saj ne identifikohemi në shoqëri, ne shfaqim identitetin ton social, gjuha është dhe identitet kombëtar. Kjo përsa i takon gjuhës si dukuri shoqërore. Por edhe për sociologët, problemi i ligjërimit, sociologjikisht, është parë shumë domethënës në çfarë do lloj shoqërie. Sociologët mbështeten mjaft tek të dhënat gjuhësore për të studiuar fenomene shoqërore dhe jetën sociale. Pra, në një farë mënyre, gjuha ka një lidhje të ndërsjellët me shoqërinë. Pra, gjuha i shërben shoqërisë, por dhe shoqëria nga ana vet shërbehet me anë të gjuhës. Tani, për të dalë pak tek raporti gjuhë shqipe shoqëri shqiptare, çështja është më ndërlikuar. Dhe ju do të thoni pse.
Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje, nuk mund t'ju referohemi vetëm thjesht shoqërisë shqiptare dhe Shqipërisë shtetërore. Pra, bëjmë një panoram të gjuhës shqipe dhe nisim pak me kongresin e manastirit në vitin 1908. Albanologët tan, o studiuesit akademikët, nuk e quajnë vetëm thjesht kongres të alfabetit, por ato e quajnë një kongres të bashkimit kombëtar. Nga ana tjetër, me shpalljen e pavarësisë, u hartua me anë të këtij alfabeti vetë dokumenti i parë i shpalljes së pavarësisë. Por ne nuk e prisnim, ose shqiptarët në atë kohë, pra nuk e pritën që me njëherë në vitin 1913 u ndan kufit dhe në këtë mënyrë kombi shqiptar coptohet në disa pjesë. Pra, disa nga pjesët e kufive të Shqipërisë, si Kosova, Maqedonia Perëndimore, jugu i Malit të Zi, Çamëria që shpeshherë nuk e përmendim, por unë kam shumë për zemër Çamërin, që është pjesa dhe krahina më jugore e Shqipërisë. Të gjitha këto mbetën jashtë trojeve tona. Realisht, parimi ynë apo slogani ynë është një komb, një gjuhë, i tillë ishte edhe alfabeti. Dhe ne vijuam pra me këtë slogan, pra një komb, një gjuhë. Dhe në këtë mënyrë, në vitin 68, vijoi konsulta i Prishtinës për zgjidhur çështjen e gjuhës letrare të përbashkët për të gjitha pjesët e kombit që ishin darë, dhe në këtë mënyrë vijoi dhe Kongresi i Drejtshkrimit në Tiranë në vitin 1972. Pra, duke pasur gjithmonë parimin një komb, një gjuhë. Që do të thotë se ne donim një gjuhë zyrtare të unifikuar, me qëllim që të unifikoheshim kombëtarisht dhe të kishim një gjuhë zyrtare të njësuar. Shqipja letrare e njësuar u pranua dhe filloi të përdoret në hapësirat mbar shqiptare, madje edhe në diaspor. Nga ana tjetër, çfarë ndodhi? Domethënë, me krijimin dhe me njësimin e standardit ton, realisht te këto pjesët e kombit. Nëse do t'i reverohemi pyetjes që në fillim, pra, gjendja e gjuhës shqipe sot në raport me gjendjen e shoqërisë shqiptare, ne dim shumë mirë që bashkësitë shoqërore ndryshojnë. Ndryshon mendësia, ndryshojnë traditat, ndryshon kultura. Dhe në këtë mënyrë, ajo çfarë ndryshon te midis këtyre edhe pjesët e kombit ndryshonin njëra me tjetrën. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë pra që ky ndryshim reflektohej edhe në gjuhë, pasqyrohej edhe në gjuhë, se realisht gjuha është pasqyrë e qartë e realiteteve. Kështu që gjuha pasqyron kontekstet sociale, kontekstet ekonomiko-shoqërore të vendeve, zhvillimin ekonomik. Gjuha është pjesë e kulturës. Herë përpiqet të shkojë paralelisht me të, por është pjesë e kulturës së një kombi. Nëse do ta shohim në një rreth më të ngushtë, pra, të gjitha këto pjesët e kombit, pavarësisht se ne jemi shqiptar të një gjaku, por ndryshon pra realiteti, mendësia, mënyra e këndvështrimit të botës, sepse gjuha është e lidhur ngushtë dhe me mendësinë. Dhe në këtë mënyrë ndodh pra që pavarësisht se në vitin 1972 u hartua pra në një farë mënyrë Kongresi i Drejtshkrimit dhe ne njësuam gjuhën zyrtare mbar kombëtare, dhe pavarësisht se standardi ka më shumë se sa 50 vjet dhe është shumë i rëndësishëm, sepse siç thotë dhe profesor Xhevat Lloshi, nëse ne do të futemi në Europë, dokumentacioni duhet përkthehet në gjuhën shqipe dhe standardi ynë e plotson këtë kriter sot. Pra ne kemi një standard që na përgjigjet në këtë mënyrë. Në një farë mënyre, nuk është se standardi ynë nuk ka funksionuar, por janë realitetet e ndryshme midis bashkësive të ndryshme shoqërore ose mini bashkësive të ndryshme të shqiptarëve të Kosovës, të shqiptarëve të Maqedonisë Perëndimore, të Malit të Zi, të shqiptarëve të Shqipërisë shtetërore. Nuk janë realitete të njëjta, sepse ato janë gjuhë në kontakt. Do me thonë, gjuha e trojeve nuk është e njëjtë me gjuhën e shqiptarve të Shqipërisë shtetërore. Dhe çfarë ndodh? Ndodh për shembull që çalon çështja e terminologjisë. Herëherë ato nuk e gjejnë veten tek standardi. Por këtu nuk është problemi i standardit. Ky është një problem që duhet zgjidhur me shumë profesionalizëm, por edhe nga shteti. Çfarë do të thotë kjo? Këtu bashkohem me mendimin e profesor Emil Lafes, i cili thotë: "Nuk është vetëm çështja e përdorimit të fjalëve të huaja, por është çështja e njësimit të terminologjisë." Dhe ai hedh idenë e riorganizimit të një komisioni të përhershëm për pastrimin dhe pasurimin e mëtejshëm të gjuhës letrare shqipe, i cili ka qenë ngritur dikur pranë Këshillit të Ministrave në vitin 1979 me propozim të Akademisë së Shkencave. Pra, profesori propozon këtë, me të drejtë e ngre si problem për të zgjidhur problemet që lindin me gjuhën standarde shqipe. Rruga drejt suksesit është vazhdimisht në ndërtim e sipër. Profesore Esha, mund të themi se gjuha shqipe është në situatën e saj më të mirë sot? Tani, pa diskutim pra që gjuha shqipe është një gjuhë sa antike e vjetër, është një gjuhë bashkohore. Pjesë e indo-evropianishtes,
Gjua Shqip është vim si ilire, pra është bie ilirishte, si që thotë profesor Çabej. Gjua Shqipe i ka rezistuar në sheku i huazimeve të shumta, latine, slave, greke, turke dhe kështu me radh. Pra, në një farë mënyre, si që thotë profesor Emili, Gjua Shqipe ka qënë kurdoher mikpritse bujare, por edhe zonjë rëndë në shtëpinë e vetë. Duket paksa si shprehje e përditshmërisë tonë, por realisht kjo është shumë e thellë. Pse? Sepse në gjuhën shqipe kanë deportuar pafund huazime, por shqipja ka arritur të ruaj originalitetin e vet. Nga ana tjetër, gjuha në vetvete është variacion. Gjuha është diversitet. Gjuha shqipe shpalos diversitetin e vet si çdo gjuhë tjetër në kohë, në hapësirë, në stres, në situatë shoqërore, sepse gjuha është e ndryshme dhe ndryshon në kohë, ndryshon në hapësirë, ndryshon sipas situatës shoqërore, ndryshon sipas stresës shoqërore. Dhe ne këtu jemi për shembull duke dhënë një intervistë pranë radio-televizionit shqiptar. Normalisht kërkohet një lloj regjistri i veçantë për këtë lloj interviste. Ne nuk mund të flasim dot si në përditshmërinë tonë. Ne komunikojmë pra në përditshmërinë tonë, sigurisht, ne shfaqim solidaritetin tonë, krijojmë modele të rëndësishme të bukura, gjusore, si pas regullave që vetë shoqëria vendos, por ne kemi dhe individualitetin tonë, pasi se cili nga ne ka përvojën e vetë të tjetuarit, dhe në këtë mënyrë dhe ne kemi individualitetin tonë gjusor. Pra, e gjithë rrjedha e mendimeve tona mund të ndryshoj se me kë flasim, kur flasim, si flasim, për çfarë flasim. Dhe në këtë kuadër, shqipja është një gjuhë dinamike dhe bashkohore. Gjuha shqipe ka kaluar disa situata. A mund të themi që sot kemi situatën më të mirë të gjuhës shqipe? A mund ta themi me plot gojën të gjë, duke pasur parasysh që gjuha të ketë dhe tipare të një gjuhe bashkohore? Tani, në çdo gjuhë të botës standardet kanë problemet e veta. Pa diskutim që gjuha shqipe ka patur problematikat e veta pas viteve 90, sepse kishim një trysni të fuqishme, një lëvizje mekanike të popullsisë nga zonat rurale drejt zonave urbane, kishim një emigracion pra që vazhdon për hir të së vërtetës në 30 vjet. Njerëzit lëvizin dhe largohen nga vendi i tyre, por kjo do të thotë që bashkë me ikjen, shumica e njerëzve që lëvizin, të cilët i përkasin klasës punëtore dhe më vjen keq ta them këtë, por që nuk kanë qenë të mirë shkolluar, domethënë nuk përfaqësoheshin me një arsim cilësor dhe kjo do të thotë që nga meraku për të integruar sa më shpejt në shoqëritë pritse, nga njëherë ato braktisnin me dëshirë gjuhën e origjinës, traditat, kulturën, gjë që nuk është e mirë. Mendoj që sot ndërgjegjësimi është më i madh në këtë pikë, por në fillimet e vet ai kanë bërë. Dhe pse e bonin? Sepse gjuha është dhe mjet integrues për të integruar sa më shpejt në shoqëritë ku ato ishin vendosur, ato braktisnin me njëherë gjuhën e origjinës. Atëherë vetëdija gjuhësore ka ndryshuar që pas 90-s e derm tani për shqiptarët. Atëherë problematikat janë të shumta. Por problematikat zgjidhen. Kjo nuk do të thotë që shqipja ka mbetur një gjuhë konservuese, jo absolutisht. Çështja e gjuhës është funksioni i saj. Dhe shqipja i është përgjigjur konteksteve të vështira në cilat ne kemi jetuar kohët e fundit. Pse? Sepse ju a thash, pas viteve 90 emigracioni, futja e fjalëve të huaja. Shumë herë njerëzit thonë, do me thonë që shqipja është bastarduar nga fjalët e huaja. Sigurisht, por studiuesit tanë akademikët, profesor Çabej, akademiku i shquar që ne kemi dhe mentorimi doktoraturës, profesor Gjovalin Shkurta, i shpesh herë pra, me të drejt ngre zërin dhe gre problemin e futjes së elementit të huaj. Por normalisht, flasim për element të huaj kur ekziston fjala në Shqip, realisht, pas viteve 90, zhvillimi i ekonomisë, i të gjitha fushave të përmendtarisë njerëzore, kishte nevoj për fjalët e huaja. Si do ta plotësonim ne atë deficit gjuhësor, sepse ne kishim një gjuhë të izoluar në diktaturë, kështu që fjala e huaj nuk është krim, kur duhet edhe do futet. Dhe dia gjuhësore është diçka dhe bëtë mirë që e përmendët, nëse do ta shikojmë në aspektin kombëtar, standardi është përcjellësi dhe ruajtësi më i mirë i ndërgjegjes tonë kombëtare, i vetëdijes tonë kombëtare. Realisht, vetëdija dhe ndërgjegjësimi për rëndësinë e gjuhës tonë amtare kur fillon? E fillon që me parashkollorin. Vetëdija është një tipar shumë i rëndësishëm. Pra, fëmijët duhet të ndërgjegjësohen që në vegjëli për kujdesin ndaj gjuhës dhe normalisht mësuesit në parashkollor duhet kujdesen me qëllim pra që të mësojnë fëmijëve, domethënë të ndikojnë, të kontribuojnë në pasurimin e fjalorit, të mësojnë gjuhën e zhvilluar standarde. Kjo ka rregullat e veta pastaj
çdo gjë don masën e duhur sepse ato janë fëmijë të vegjël, por vetëdija për gjuhën e origjinës fillon me parashkollorin dhe më pas pra vjen duke forcuar më shumë në stadet më të larta të shkollimit, derisa ato të bëhen më të qëndrueshëm në moshë dhe nuk përfundon. Nuk përfundon sepse ne e dim shumë mirë që në një farë mënyrë gjuha është e lidhur ngushtësisht edhe me suksesin e individit. Kështu që njeriu duhet punojë gjatë gjithë jetës me gjuhën. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Profesoresh, duke patur parasysh rreziqet që i kanosen që i përmendët dhe ju këtu, a është koha për miratime ligjore sa i përket mbrojtjes së gjuhës shqipe? Pa diskutim që mbrojtja e gjuhës me ligj është diçka shumë e mirë. Gjuha shqipe flitet sot në Shqipërinë shtetërore, flitet në Troje, flitet në diasporë. Dhe Kosova e ka një ligj për gjuhën, por dhe Maqedonia Perëndimore. Kujtojmë këtu marrëveshjen e orit të vitit 2001, e cila në një farë mënyrë ndihmoi shumë në formalizimin e ligjit për gjuhën në 2018, ku shqiptarët përfituan si 20% e popullsisë së shtetit të Maqedonisë së Veriut, pra për të folur gjuhën anëtare. Në Shqipëri ka vetëm një nen për gjuhën dhe unë nuk dua të gaboj këtu, nuk jam e sigurt, po mendoj se është neni 14 gjuha zyrtare në Republikën e Shqipërisë është Shqipja, mbas edhe mund të gabohem, por realisht duhet ketë një ligj për gjuhën. Pse? Ky ligj duhet jetë një ligj mbi ligjet, sepse duhet jetë një ligj që të mbulojë të gjitha pjesët e kombit ton. Ne kemi dhe diasporën, cila flet sot Shqip, mbas kaq shumë shekujsh. Pra, në një farë mënyre, Shqipëria shtetërore sot është adheu për Trojet dhe për diasporën. Gjuha shqip është gjuha e adheut dhe adheu është familja për to. Kështu që, në radhë të parë, ky ligj duhet vinë nga Shqipëria shtetërore. Çfarë do të ndërsa ndërkohë neve, ky ligj do të merret me të gjitha problematikat e standardit. Qoftë edhe një shembull i thjeshtë. Disertacionet duhet kenë redaktor më vete. Nuk mund të mbrohet një temë doktorature pa kaluar në dorën e një redaktori, sepse temat e doktoraturës nuk janë vetëm në gjuhësi. Temat e doktoraturës janë në të gjitha fushat. Pra, redaktori duhet të përfshihet në të gjitha fushat. Nuk mund ta mbuloj arsimin një gjë të tillë. Deri tani është lënë dorë arsimit, planifikimit gjuhësor, politikave gjuhësore, të cilat ne i kemi shumë të mira, hartimit të strategjive, të planeve mosimore, etj. Janë shumë të mira, por mësuesit e kanë shumë të vështirë që t'i zbërthejnë ato dhe të kontribuojnë tek aftësia dhe kapaciteti komunikuesi nxënësit, pra të arrijnë që të kontribuojnë dhe që ta bëjnë nxënësin që të kuptojë, pra që aftësia dhe kapaciteti komunikues duhet të jetë në lartësinë e duhur, sepse ndryshe gjuha nuk e përmbush funksionin e vet. Nuk ka se si gjuha të përmbush funksionin e vet, pse nxënësi përgatitet nga që një emrin mbi emrin folje ndaj foljen, apo një kryefjalën kallëzuesin, apo bën skemat e fjalis. Ne kemi mbetur akoma tek gjuhësia tradicionale që kemi bërë ne kur ishim nxënës. Në një farë mënyrë këto ai duhet i di, por duhet i di në prakticitet. Pra ai duhet ketë aftësi dhe kapacitet në të folur. Po ta vini re në CV-t e Europasit, europiane, pra, është një pikë atje aftësia dhe kapaciteti komunikues. Përveç faktit që aftësia dhe kapaciteti komunikues në X gjuhë të huaj, pra në anglisht, apo në ndonjë gjuhë tjetër, pra aftësia dhe kapaciteti komunikues në gjuhën anëtare, ka shumë rëndësi për individin kjo. Pjesëmarrja e shtetit, pra, është e pashmangshme në mbërvajtjen e gjuhës shqipe, është e pashmangshme. Kështu që duhet patjetër dora e shtetit, qoftë edhe në miratimin e këtyre komisioneve që propozon profesor Emilafe për shembull. Komision për pastërtinë e gjuhës, por dhe për pasurimin e gjuhës, sepse shpeshherë thuhet gjuha në rrezik. Mirë, por realisht, si rrezik shohin që gjuhat mos rrezikohet, duhet mbrojtur gjuha nga papastërtitë. Jo, ne duhet punojmë me standardin që ta zhvillojmë ato dita ditës. Kemi një standard të zhvilluar. Si zhvillohet standardi? Përmes arsimit, zhvillohet përmes fjalorave, përmes pasurimit të terminologjisë, përmes shqyrtimit të gjuhës reale në terren dhe pastaj dilet në përfundim si duhet jetë kjo gjuha ideale, pra si duhet jenë këto rregulla gjuhësore, pse nuk duhet gabohet. Pra ne duhet kemi në pikë vështrimin ton gjuhën e folur, ligjërimin e përditshëm, gjuhën reale, ku qëndron problemi, çfarë duhet rregullojmë, si duhet rregulluar. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1.
Unë doja të bëja edhe një pyetje, profesoresh. Po. Ju për modë diasporën. Po. Diaspora flet shqip, mëson shqip, por ndërkohë që gjuha shqipe jepet edhe në universitetet e tjera në botë, siç është për shembull në Amerikë, në Gjermani, Francë, edhe shtetet e tjera. Duke ju referuar institucioneve apo instituteve siç është Goethe për gjermanishtën, apo British Council për anglishtën, mundet ne, megjithëse shqipja nuk do shta nuk është një gjuhë e për masave të tilla, a kemi ne nevojë për një institut të tillë për të mësuar shqipen? Ne kemi disa katedra të gjuhës shqipe në botë, të cilat funksionojnë shumë mirë, por të paktën te katedrat ku investon shteti shqiptar, duhet të bashkërendohet puna e këtyre katedrave me institucionet shqiptare, me universitetet, me akademitë. Kjo është që mungon. Mendoj që nuk ka një bashkërendim të punës, pra të vjeljes së fryteve të punës që këto katedra bëjnë dhe pasqyrimit të tyre tek institucionet tona, tek universitetet. Sikurse nuk kemi një bashkërendim të punës së universiteteve që bëjnë vetë universiteteve, konferencave shkencore që këto bëjnë, konferencave ndërkombëtare apo problemeve që ngrenë përmes seminareve me Ministrinë e Arsimit. Apo si nuk ka një bashkërendim midis planeve apo strategjive të Ministrisë Arsimit dhe politikave që Ministria Arsimit vetë harton me shkollat, me institucionet, a realizohen realisht, a janë të realizueshme pra këto politika, a arrin mësimdhënia dhe mësimdhënia e gjuhës shqipe objektivat e veta. Se të jepet në fakt gjuha shqipe në universitetet të botës, duke pasur parasysh numrin e popullsisë shqiptare, më duket, shiko, të ty referohesha vetëm një interviste që pash në ditën e Pashkëve, ku i referoheshin një grup italianësh që po e festonin Pashkët në Durrës. Më bëri përshtypje, sepse intervista atyre ishte në gjuhën shqipe dhe nëse nuk do kishte thënë gazetaria që kemi të bëjmë një grup italianësh, nga mënyra si flitej shqipja, nuk do ta kisha kuptuar fare që ishin italian. As aksent të huaj nuk ishin. Po, kjo është pak sa e çuditshme për ne, sepse të huajt kanë vështirë ta studiojnë gjuhën shqipe, nga që gjuha shqipe është pak e vështirë në krahasim me të tjerat. Por mua më shumë më shkon mendja tek ta shqiptar që flasin kaq bukur anglishten, frëngjishten dhe italishten apo të gjitha gjuhët e botës. Shqiptarët tanë flasin kaq bukur sa që nuk dallohen, domethënë a janë vendas apo janë të huaj. Kur bëhet fjalë që ti të dëgjosh nga shqipen e folur nga tuaj, ne nuk kemi mësuar me këtë gjë. Atëherë po i lidh pak me çështjen edhe të diasporës, sepse ky është dhe problemi i diasporës. Tani, kur themi diaspor, ne me njëherë na kujtohen arbëreshët, apo arvanitasit në Greqi, apo arnautët në Turqi, sepse kështu queshin, apo arbëreshët e Zarës në Kroaci, të Karakurtit në Ukrainë, të Mandricës në Bullgari, pra, neve shpesh herë lidhe me këto. Por diaspora është e hershme, por kemi dhe diasporon e vonë që lidhet me emigracionin, me emigracionin e shqiptarve kudo në botë, sepse ne thamë, kemi 30 vjetë që emigrojmë në vëndet të ndryshme të botës. Edhe pse ne sot kemi dhe është për të duar trokitur në një farë mënyre një ministri të shtetit për diasporën, unë e para unë gazoleva shumë nga ky lajm, sepse e thash dhe pak më përpara që Shqipëria është adheu për diasporën dhe adheu është familja për to, atje ka mbetur gjendja ende siç ka qenë në trajtën e disa shoqatave vullnetare, apo të disa mësuesve që kanë bërë gjuletërsi dhe ngritjen e këtyre grupeve të kurseve privatisht. Pra, nuk shihet fryma e shtetit ende siç duhet. Mbase në vitet që vijojnë, shpresojmë të jemi shpresë mirë lidhur me këtë problem. Por se Ministria e Shtetit për Diasporën, e cila ka disa institucione në varësi, si Këshilli Koordinues i Diasporës, Agjencia Kombëtare e Diasporës, Qendra e Publikimit Diasporës, Fondi i Zhvillimit Diasporës, Dhoma e Biznesit Diasporës, pra, duhet ta shikonim më afër këtë lloj problemi. Duhet të vinim shumë në ndihmë diasporës shqiptare, shumë më tepër në ndihmë sa që kemi ardhur deri tani. Dhe pyetja e fundit, profesoresh, ç'u mund të themi për prestigjin e gjuhës shqipe sot? Si paraqitet kultura e shqipes? Çështja e një gjuhe është tek funksioni i saj. Niveli i kulturës së gjuhës shqipe është i dobët. Që do të thotë se shqip folësit gabojnë, por edhe këto të Shqipërisë shtetërore, gabojnë në të shkruar, gabojnë në të folur, dhe mbi të gjitha problemi më i madh qëndron në faktin që ato nuk tregojnë ndjeshmëri. Pra, nuk e kanë atë vedijen që unë përmenda pak më përpara, nuk tregojnë ndjeshmëri për ta zhvilluar pra përdorimin e gjuhës. Kjo është më e rënda, fakti që ato nuk tregojnë ndjeshmëri për ta zhvilluar përdorimin e gjuhës.
Kjo për shumë faktor, por një ndër faktorët kyç është arsimi jo cilësor dhe fakti që arsimi ynë ka rënë dekadat e fundit. Ne duhet ta përdorim gjuhën, jo vetëm ta përdorim, pra ta shkruajmë siç duhet dhe të kemi aftësi dhe kapacitet komunikues, por shqiptarët duhet të kuptojnë pra që gjuha është një mjet edhe për të shfrytzuar. Gjuha vetë na jep neve këtë mundësi dhe që ta bëjmë një gjë të tillë, ne duhet të dimë ta bëjmë, pra të jemi të aftë ta bëjmë një gjë të tillë. Pra, nuk mjafton vetëm thjesht gjuha si një aftësi e lindur, një të mësuar të gjuhës në mënyrë krejt natyrale, gjuha si një aftësi për të komunikuar, por gjuha si aftësi dhe kapacitet, gjuha që nga dita në ditë duhet zhvilluar. Ne duhet të dimë të përdorim trajton e duhur gjuhësore. Nëse arrim të përdorim pra trajton e duhur gjuhësore, kemi përdorur një çelës jo vetëm për të marrë informacionin e duhur. Kjo është minimalia që mund të bëjmë me të, por përmes kësaj trajte gjuhësore ne arrim qëllime të rëndësishme, vendimtare dhe ne arrim pikërisht atë çka ne kemi për qëllim që të arrim pra. Pra gjuha nuk është thjesht një mjet i domosdoshëm, por një mjet i fuqishëm për të arritur qëllimet tona në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrën më të suksesshme. Dhe një gjë e tillë arrihet nëse ne e përmirësojmë gjuhën, nëse ne e zhvillojmë gjuhën dita ditës, nëse ne kontribuojmë për gjuhën, qoftë individualisht, por kjo në radhë parë është detyrë e specialistëve të gjuhës, është dhe detyrë e shtetit. Suksesi është një udhëtim, jo një destinacion. Mesazhi im për të gjithë dëgjuesit sot është ndërgjegjësohuni sa më shumë për vlerën dhe rëndësinë e gjuhës. Unë faktikisht jam shumë e apasionuar pas gjuhës, jam e specializuar për gjuhësi, kështu që gjuha, do t'i thoja gjithë dëgjuesve sot, është rregullsi, por është dhe shumë llojshmëri. Pak a shumë gjuhën do ta krahasoja me universin, pse jo, nëse do të ngrinim syt lart, universi është rregullsi, por është dhe i pafund. Edhe gjuha. Gjuha është një aftësi e pafundme. Ndërsa, nëse do të shikonim jetën tonë të përditshme dhe për ta kuptuar dhe dëgjuesit, do ta krahasonim atë me notat muzikore. Pra, për shpjeguar pak pse është rregullsi dhe pse është shumë llojshmëri. Notat muzikore ne i numërojmë me gishta, por ama llojet e muzikave gjenerojnë dekad pas dekade, brez pas brezi. Nuk është e njëjta muzikë. Po kështu dhe ne. Pjesët e legjëratës numërojnë me gishta, emër mbi emër, folje ndaj folje, kryefjalë kallëzues, por gjuha të jep mundësi të pafundme për mënyrën se si ne shprehemi, për mënyrën se sa ne shfrytëzojmë gjuhën, për mënyrën se si ne arrim qëllimet tona përmes gjuhës. Dhe do doja ta mbyllja pak, pra meqense jemi edhe tek sociologjia e suksesit, me kartezianët. Unë i pëlqej shumë pra kartezianët, të cilët për të shpjeguar faktet e botës jashtë shpjegimeve mekanike, ato gjetën një parim, që ishte parimi krijues. Ky parim pra sipas tyre i përket mendjes, dhe mendja, pohonte vetë Descartes, është një mjet universal që mund të shërbej për të gjitha rastet. Dhe nga ana tjetër thotë dhe këtë që ne mund të mos kemi inteligjencë të mjaftueshme për të zbuluar natyrën e mendjes. Nga ana tjetër, Descartes e shikon dhe gjuhën si përjashtim, pra jo vetëm thjesht mendjen, por dhe gjuhën si përjashtim. Ai e shihte si përjashtim aspektin krijues të përdorimit të gjuhës. Për këtë arsye, unë mendoj që gjuha është dhe mrekulli. Dhe meqense jemi në këto rreshta kështu të jetë pasionant dhe emocionues, unë do të përfitoja këtu të uroja të gjithë besimtarët musliman, meqense është dhe muaj i shenjtë i Ramazanit, agjërim të lehtë, të pranuar për këto besimtar dhe vepra të bukura. Ju falenderoj shumë, profesoresh, që ju kishim sot në Sociologjia e Suksesit. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Miq të Radio Tiranës, ishim pra dhe sonte me sociologjin tonë të suksesit, nga unë Gozeta Hoxha dhe operatori zërit Redi Kristo, natën e mirë. Rruga drejt suksesit është vazhdimisht në ndërtim me sipër. Ishit me Sociologjia e Suksesit nga Gozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli. Miru dëgjofshim nesër mbrëmje.